Ka, janë në syrë të onë, që e kanë përfu atjet, kanë fitu të drejtë pune, kanë marë kontratë pune, s'kanë mujtë një përbalu, janë këthy. Më ka po përshtype shumë edhe një e rast, për shambull, ka pas pak të mirë, nuk o konë kesh me punë. Për një jetë më të mirë ka shkue në Gjermani, me motivacion për edukimin e fëmijëve, për shkollën, për shëndetësin. Dyja ti ka gjithë më kesh atje se këtu. Si jam aqe në Gjermani? Po, se jam. Po, jetë që ta thomë në pse. Pse, sepse... E kom vështirë me planukët ta... Po, është realitet. Është realitet, sepse atje Gjermania është kon invazion i refugjatëve, sirian, luftave në lindje. Po? Edhe këtina nuk i ka konvenu tash fëmija në klasë me krejt refugjatë të Sirisë. Po është racizëm e? Po, s'ki qa mi bo. S'ki qa me bo. E vërtet, a qa do si tjetë, është e vërtet. Mjekin se ka pas rregull, shkollën jo, o këthuj këtu. I ka rapi shmonë migracionit. Mirë po këtë rast, kërkush nuk e bon publik. Veç e bon publik këtë pjesë negative, se edhe na e kemi edhe një të metë. Edhe një të metë e kemi e mashtrojmë vetën edhe njerës të unë. Nga egoja, së kur ti ki bu mirë që i shku, e mërë një kërë me qëra dhe këthejesh në vendlindje, pagu një qmim edhe e të meron këta në Kosovë, sa shpejt ti u boni me makine, me... Ati është një njëri dhe më shumë i pavlerë, edhe nuk e tregon atë pjesë, po e tregon këtë pjesën, së kur që u bona une qëra kështë shkova.